Vetëvendosja nuk do të merë pjesë në takimin me presidentin, nuk do të bisedoj me PDK-n. Ndërkombëtarët të involvuar në proces, thotë kreu i LDK-s Isa Mustafa. Kryeministri në detyrë Thaçi thotë se në Brezovicë do të investohen mbi 200 milion euro. Eko Fruit, kraha cilësi superiore tani edhe në paketim të vogël e mega pak, për përdorim të vazhdueshëm në piknik, shtëpi e restorane. Kompania Alpetrol, me traditë të lavdishme të punës që nga viti 1989, më e mira dhe më e madhja me mbi 50 pika shitse të derivateve në Kosovë. Prezence fuqishme në Ferizaj e Rrëfim, 5 pika moderne të shitjes në Ferizaj, 1 pik në Hantëri të Shtimës dhe në Konjuh të Lipjanit. Eurodizel, benzin dhe gaz të cilësisë lartë të furnizuar nga rafinerit më prestigjioze evropiane. Vajra, antifriz dhe artikuj të tjerë me çmime më të lira në vend. Jemi kompani që ju garantojmë cilësi. Alpetrol. Dini Kompani. Dini Kompani, distributori dyerve dhe dritareve nga brendet më të njohura gjermane. Dyer të blinduara me cilësi dhe siguri të lartë, si dhe shitjen e laminatit gjerman. Adresa në Veternik Prishtin, në magistralin Ferizaj Prishtin, si dhe në Gjilan. Buk si në shtëpin tuaj. Orex, knatësia e gatimit. Jetë, në qëto pikë të ujë. Ujë lupetën. Lëvizja vetëvendosje nuk do t'i përgjigjet ftesës së presidentes së Kosovës Atifete Jajaga për t'u takuar së bashku me të gjithë liderët politik. Zëdhënësi i vetëvendosjes Erzen Vraniqi tha për Radio në Evropa e Lirë se udhëheqësit e vetëvendosjes nuk do të ulen në një tavolinë me liderin e PDK-s Hashim Thaçi. Ne nuk e shohim PDK-n si zgjidhje të problemit apo bisedën me të, por e shohim si vetë problemin. Është qeverisja e PDK-s që ka katandisur Kosovën në këtë gjendje dhe ky ka qenë qëllimi pse bloku është bërë bashkë dhe pastaj edhe lëvizja vetëvendosje e ka nënshkruar marrëveshjen e 10 shtatorit me ta, tha Vraniqi. Ndryshe, gjatë kësaj jave, presidentja e Kosovës Atifete Jajaga ka theksuar domosdoshmërinë e një takimi të përbashkët të liderëve politik në zyrën e presidentes. Kreu i LDK-s Isa Mustafa ka thënë se ndërkombëtarët në një mënyrë apo tjetër janë të kyçur në procesin politik në të cilin gjendet Kosova, edhe pse sipas tij jo me një zgjidhje konkrete. Ndërkombëtarët në një mënyrë apo tjetër janë të kyçur në këtë proces, edhe pse jo me ofrimin e ndonjë modeli apo zgjidhje konkrete. Jemi dëshmitar të deklaratave të çtoditshme të tyre. Po ashtu, ata zgjedhin se në cilën seancë do të marrin pjesë e në cilën jo, që fletë se nuk janë indiferent dhe nuk kanë trajtim të njëjtë ndaj të gjitha palave, ka thënë Mustafa në një intervist për Zëri. Ne kemi kontakte të shpeshta me përfaqësues diplomatik dhe mund të them kontakte të rregullta me ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ka thënë Mustafa. Kryeministri në detyrë i Kosovës Hashim Thaçi ka shkruar në profilin e tij në Facebook se sot ka vizituar qendrën e skijimit në Brezovicë. Ai ka thënë se në këtë qendër do të investohen mbi 200 milion euro. Sipas Thaçit, procesi i ofertimit për koncesionim ka përfunduar para ca javëve dhe ekspertët e USAID-it janë duke e analizuar ofertën e konsorciumit francez.
Brenda këtij viti do të përfundojë procesi shumëvjeçar i gjetjes së investitorit dhe kështu do të fillojë një faqe e re e zhvillimit ekonomik të këtyre trevave. Mbi 200 milion euro pritet të investohen në zhvillimin e qendrës më të mirë të skijimit në këtë pjesë të Ballkanit, ka thënë Thaçi. Alianca Kosovare e Bizneseve ka marrë mirënjohje të veçantë për organizim profesional dhe përfaqësim të vlerave ekonomike të Kosovës nga organizatori gjeneral i panairit FODEX 2014, Osman Gencer. Me rastin e mbylljes së aktiviteteve të javëve të biznesit kosovar në diaspor, përkatësisht në Izmir, Gencer ka thënë se përfaqësimi i Kosovës në këtë panair ka qenë shumë idejnë duke shprehur gatishmëri për bashkëpunimet të mëtutjeshme. Në emër të delegacionit të Kosovës, mirënjohjen e pranoi Agim Shahini, kryetar i AKB-s, duke thënë se investimet e kompanive turke në sektorin e energjisë, sektorin financiar, të komunikacionit ajror dhe infrastrukturës rrugore, mbesin kompanit turke lidere me shërbimet dhe aktivitetet e tyre ekonomike në Kosovë. Klubi futbolistik Ferizaj ka arkëtuar 3 pikë të rëndësishme duke mundur Trepçën me rezultat 3-1. Ferizajasit kanë qenë dominues kundër Mitrovicasve duke e fituar këtë ndeshje me golat e Istrefit, Bytyçit dhe Rusinovsit, kurse golin e vetëm për Zejtarët e realizoi Shpëtim Balaj. Ferizaj me këtë fitore vendin e fundit të tabeles ja lëshon kundërshtarit të sotëm. Teatri Shqiptar nga Shkupi në natën e 5 të festivalit të teatrove në Ferizaj, solli shfaqjen personi i dyshimt nga autori Branislav Nushiç. Kjo është shfaqja e dytë e cila vjen nga Maqedonia, në të cilën gjithashtu vërehen elementet e njëjta me problematikat që i prekupojnë të rinjët shqiptar, sidomos për padrejtësitë ndaj tyre nga shteti. Besfort Idrizi, i cili për herë të parë vjen si regjisor në festivalin e teatrove në Ferizaj, tha se me këtë vepër ka dashur të paraqes diskurset politike e policore që ndodhin në Maqedoni. Tema ka të bëjë me një realitet të hidhur në Maqedoni, që një realitet që ndodh vite më radh, dhe ku për fat keq si viktima më të mëdha paraqiten thuaj se çdo herë pala shqiptarë. Ne kemi rastin me aksionet policore, me aksionin Monster, me aksionet tjera, kështu me radhë që vetëm përveç që shkelen shumë procedura, shumë ligje, në fund përveç gjitha këtyre gjërave, në fund disi kalojnë shumë lehtë dhe pa ndonjë përgjegjësi më të madhe nga subjektet politike dhe nga institucionet. Rolin kryesor në shfaqje e luajti aktori i njohur shqiptar, Bajrush Mjaku. Ai u ndjej kënaqur pasi që gjatë karrierës së tij 44 vjeçare, kjo është hera e tretë që luan para publikut të shkëlqyer Ferizajas. Pikërisht është ajo se mundu të përcjellim një mesazh në fakt të asaj se në çfarë rrethana jemi ka jetojmë sot atje në Maqedoni. Me që këtu bëhet fjalë për një adaptim të tekstit në Nushiçit, dhe i cili tekst në e ka ofru kënaqësinë dhe mundësinë për të nxjellën pa disa marifetliqit cilat në ka ndodhë dhe për në ndodhë në Shkup, si është arasti i makines në momentin kur në ndërprej shfaqin ku i them spionit Aleksa Zhunje që do të në Burgosit që kjo nuk është në tekstin e Nushiçit. Në me thonë, ne jemë ndu që ta sjedhim këtë tekst, këtë autor, i cili në venet e ti ka rjedhë gjak edhe shqiptari, që opinioni i gjanë duhet ta dinate, se Nushiçi është me prejardhje shqiptare, është Nushi. Në shenjë kujtimi për punën artistike të artistit ton Ismail Rama, artistët shkupian mbrëmsollën mirënjohje për teatrin e Ferizajt.